Koni me Kormak, shefi e misionit të UDIR që monitoroi zgjedhjet e 2013-s, rikthehet në Tiranë. Ajo shprehet kundër aplikimit të elektronikës në 18 qershor në kaq pak kohë të mbetur. Deklaratat me Kormak i bëri gjatë diskutimeve me studentët e juridikut në kuadër të një turneje të organizuar nga koalicioni vëzhguesve vendor. Because I understand that's a very hot topic right now in Albania. Është shumë e rëndësishme të ketë kohë të mjaftueshme të zbatosh një sistem të ri. Është e pamundur që të aplikosh një sistem të ri në pak muaj. Ka nevojë për shumë kohë dhe për ta zhvilluar dhe të ndërmerret edukimi votuesve për një sistem të ri votimi. Më shumë se sa cilësia e teknologjisë për ekspertën e zgjedhjeve, e rëndësishme ka besimi që në politikën shqiptare pothuajse nuk ekziston. India dhe Brazili janë dy vende shumë të mëdha që aplikojnë votimin dhe numërimin elektronik prej 10 vitesh. Ka edhe vende të tjera që kanë blerë pajisjet elektronike të votimit, si për shembull Irlanda, të cilat kur nuk i kanë përdorur, pasi i shpenzuan qindra miliona dolar, ose i kanë përdorur një herë dhe më pas vendosën të kthehen tek votimi tradicional i zgjedhjeve. Në asnjë rast problem nuk ka qenë teknologjia, sepse të gjithë e dimë se nëse teknologjia bëhet siç duhet, ajo do të funksionojë. Dhe sigurisht që është më e saktë se sa të numërosh votat njërat pas tjetrës nga njerëzit. Por problemi tek këto vende që e kanë kthyer mbrapsht sistemin lidhej me dyshimin dhe mungesa e besimit. Koni me Kormak ishte në Shqipëri gjatë muajve të 2013-s kur KQZ negocionte me kompaninë spanjolle Indra për aplikimin e teknologjisë së numërimit dhe identifikimit elektronik të zgjedhësve, teknologji që nuk u zbatua kurrë.